This is Studio Leandro. Që pra, special që t'kon e që zoj për dërshmonet e mi në YouTube. Voni që vë më dhe më, ju më e vëzënije, ju më e vëzënije. Vojnë bërë pek, disa fjole ka furi, dhe shta me ti la fue. Shumë misteri yllë bërë, ua më ko ka tralue. Nuk pëm në hatë një tubë, mu e salë të i shkrujte. Dhe s'ka bëjnë ka furi yllë bërë me ju nue. Ua papa shosha, në Kosovë kam i quë. Qata ofën kalla yllë bërë, që mi kam non ga furri ta shilbero ta shpodu me kal qa ta ofen tal uom një qine kate që mi kal shpet Kosov kal me shkue. Shumë dushmone, ako kënë të ranue. Shumë o në YouTube, ylber, ata pun shkrujne. Një talë flaka, o kur vet vetit, mos i dalë të na faka. Mos i dalë të na faka, kur vet vetit, ylber. Ahaj me ded, shumë të shmonat në YouTube. Po shkruj në vetë, salë ka furë. Po mënojnë me urcue. O me s'ka bojnë një verë, type me përvue. Dizën dofën, balon, une, kam i quë. Hey,